Territori i Kosovës për datën 22 tetor 2025 do të jetë në ndikimin e masave ajrore të freskëta dhe të qëndrueshme me moti të kthjellët dhe ndonjë vranësirë kalimtare. Nuk priten rreshje shiu ndërsa orët e mëngjesit do të jenë të ftohta e me mjegull të lehtë në disa rajone. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 4 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 16 gradë Celsius në qytetet kryesore. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 22 tetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Prishtinë më 22 tetor do të jetë në orën 6:50, ndërsa perëndimi në orën 17:50 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica 4 deri në 14 gradë Celsius. Podujev 4 deri në 14 gradë Celsius. Skënderaj 4 deri në 14 gradë Celsius. Pej 6 deri në 15 gradë Celsius. Prishtinë 4 deri në 15 gradë Celsius. Gjakov 5 deri në 15 gradë Celsius. Malishev 5 deri në 14 gradë Celsius. Gjilan 4 deri në 15 gradë Celsius. Ferizaj 4 deri në 14 gradë Celsius. Kaçanik 4 deri në 14 gradë Celsius. Suhare 5 deri në 15 gradë Celsius. Prizren 6 deri në 16 gradë Celsius.